Këtë muaj fushata e presidentit Trump bëri publike emailet të paverifikuara që tha se ishin dërguar nga Hunter Biden, djali ish nën presidentit Biden, kandidat demokrat për president. Emailet çojnë në përfundimin se Hunter mund të jetë paguar nga kompania energjetike ukrainase Burisma, e cila kërkonte trajtim të veçantë nga jati në kohën kur ishte nën president. Në debatin e javës kaluar, presidenti Trump ja ngriti këtë temë rivalit. Ato email-e skandaloze, parat pa fund që po fitonit ti me familjen. Joe, ti ishe nën president kur po ndodhnin këto gjëra. Zoti Biden i ka hedhur poshtë akuzat për korrupsion dhe i ka cilësuar si taktik për të larguar vëmendjen. A i thot këto broshkulla me një qëllim të caktuar, sepse nuk do të flasë për tema thelpsore. Fushata Trump po përqëndrohet në komunikimet e Hunter Bidenit shumë pranë ditës së zgjedhjeve. Në këtë moment të fushatës nuk ka mbetur shumë kohë, prandaj çfarëdo municioni që ke në dispozicion, sado i pafuqishëm do ta përdorësh. Fraza surpriza e tetorit u përdor për herë të parë në 1980-ën, duke ju referuar përpjekjeve të fshehta të presidentit Jimmy Carter për të negociuar lirimin e pengjeve në Iran para zgjedhjeve. Bisedimet me iranianët dështuan dhe zgjedhjet i fitoi rivali republikan Ronald Reagan. Në 2016-ën pati dy surpriza të tetorit gjatë garës mes zotit Trump dhe zonjës Clinton. Një regjistrim me zërin e zotit Trump ku bënte komente të ndyra për gratë, si dhe rihapja e hetimeve të FBI-s mbi përdorimin e një serveri privat nga zonja Clinton për shkëmbimin e informacionit sekret. Por këtë radhë akuzat nuk gëzojnë kredibilitet të plot, pasi ka zëra se Rusia ka ndihmuar për të zbuluar emailet e përfolura të Hunter Bidenit, si dhe për arsye të përpjekjeve të zotit Trump në të kaluarën për t'i bërë presion Ukrainës të zbulonte të palara për rivalen e tij demokrate, të cilat u bën shkak për procesin për shkarkimin e tij të mundshëm. Po ashtu kanë tërhequr vëmendje artikujt mbi shumën tepër të vogël që ka paguar presidenti në taksa, ndërkohë që fitonte miliona dollar në Kinë. They have not been able to elevate. Nuk kanë arritur të japin hov pikpyetjeve mbi kandidaturën e zotit Biden, që t'i bëjnë sado pak të krahasueshme me kaosin dhe problemet që kanë dalë me presidencën aktuale. Këtë radhë, surpriza e tetorit mund të rezultojë njoftimi që presidenti Trump u infektua me koronavirus, gjë që e ka sjellë përsëri në qendër të vëmendjes temën e pandemisë vdekjeprurse.